Lidhur me marrëveshjen e arritur mbrëm, do të bisedojmë këtu në studion ton me kolegun tim, Seladin Xhezairi. Mirë mbrëma, Seladin. Mirë mbrëma. Seladin, presionin ndërkombëtar i diplomates amerikane Victoria Nuland dhe Eurokomisionerit Han më në fund dha rezultate. Liderët politik mbrëm nënshkruan marrëveshjen për dalje nga kriza politike. Kemi nevojnë gjithmonë që dikush të na qëndroj me thupër mbi kokë, që të merremi vesh? Zemina, si duket, jo vetëm Maqedonia, jo vetëm politikanët në Maqedoni, jo vetëm politikanët Maqedonas, por edhe ata shqiptarë, të gjithë politikanët e Ballkanit duket se kanë nevojë për një kujdestar që do t'ju rrim mbi kokë. Le të rikujtojmë fillimisht gjakderdhjen në hapësirat e ish Jugosavisë, luftën në Kosovë, pastaj konfliktin e 2001-shit, pastaj mosmarrveshjet e shumta në skenën politike të Shqipërisë, të Kosovës dhe së fundi edhe këtu. Të gjitha këto janë arritur falë ndërmjetësimit ndërkombëtar dhe të jem më i sakt dhe më precis falë ndërhyrjes diplomacisë evropiane dhe asaj amerikane. Pikrisht vizita e zëvendës sekretares amerikane të shtetit, zonjës Victoria Nuland, dhe ecejaket diplomatike të komisionerit Han dhe ndihmësve të tij eurodeputetëve, të cilët që në fillim nisën të merren me krizën, bën që më në fund të liderët e katër partive kryesore politike të vendit dhe veçmas dy liderët e partive kryesore maqedonese ta kuptojnë se më mirë është që njëherë të ulen e t'i thonë njëri tjetrit po për çështjet e debatueshme me qëllim të tejkalimit të tyre, se sa ta zvarrisin krizën, pasojat e së cilës po të mos ishte firmosur sot herët në mëngjes, mbase do të ishin edhe më të thella. Dhe unë gjykoj se pas marrëveshjes së Ohrit që i dha fund konfliktit të 2001-shit, kjo marrëveshje vërtet e ka peshën e marrëveshjes historike. Merret vesh nëse liderët e katër partive do të mbledhin forcë dhe kurajo politike që ta vënë atë në jetë. Gjatë paraqitjeve të para për opinionin, edhe kryeministri Gruevski, por edhe kreu i opozitës Zaev, konsiderojnë se ata janë fitues dhe palka tjetër është humbëse nga nënshkrimi i kësaj marrëveshjeje. Unë kujtoj se humbës nuk ka. Unë kujtoj se fitues janë qytetarët e Maqedonisë, pa dallim përkatësie kombëtare apo edhe fetare, pa dallim edhe të përkatësisë politike, sepse kjo marrëveshje synon t'ju ofrojë qytetarëve ato vlera që po të zbatohen do ta çojnë gjithë vendin komplet me të gjithë partitë politike në familjen evropiane. Kujtoj se ndikimin e vete patim mbase edhe sondazhi i publikuar ditë më parë, ku në një farë mënyre e nxjerr në epërsi koalicionin aktual qeverisës, por deri në ditën e zgjedhjeve, deri më 24 prill të vitit të ardhshëm, ka edhe shumë muaj, dhe nëse do të materializohen këto përcaktimet që gëzojnë tashmë firmën e katër nënshkruesve dhe garancitë e komisionerit Han, por edhe të palës amerikane, sepse e pam gjatë natës së kaluar në bisedime krahas eurodeputetëve, krahas komisionerit Johannes Han, ka marrë pjesë edhe ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, atëherë kemi për të parë se fitues do të jenë të gjithë, ndërsa qytetarët janë ata të cilët do të vendosin se kush ka humbur e kush ka fituar. Kjo, gjykoj unë, do të duket më 24 prill, merret vesh nëse liderët, katër liderët do të mbajnë fjalën, do të respektojnë firmën e vënë. Ashtu është. A mund të ndodhë që kjo marrëveshje, me gjitha të mos të gjejë zbatimin dhe mos kemi zgjidhje parlamentare me 24 prill, që do të thotë Gruevski edhe vitin e ri ta kaloj si kryeministër? Unë kujtoj se për hir të së vërtetës, festat e fund vitit kryeministri Gruevski do t'i presë si kryeministër, por më njëherë muajin e parë, në gjysmën e muajit parë, ashtu siç
ka rënë dakord ai 100 ditë përpara mbajtjes së zgjedhjeve, ai do të tërhiqet. Gjithçka në këtë Ballkan, gjithçka është e mundshme. Unë gjykoj se politika euroamerikane ka zbatuar në rastin konkret, në rastin ton, ka zbatuar atë që është e njohur si politikë e gërbaçit dhe e kulaçit. Me një fjalë, pasojat për Maqedoninë, për skenën politike të vendit, nëse do të ketë devijime nga kjo marrëveshje, do të ishin vërtet serioze, nuk guxoj të them të paparashikuara, por vendi atëherë do të hynte në krizë edhe më të thellë. Pikë mjaft e rëndësishme e kësaj marrëveshje për opinionin shqiptar është prokurori special, që do të merret me rastet nga bisedat e publikuara nga ana e opozitas. Por kjo do të thotë se ndërpritet publikimi i mëtejshëm i materialeve, të përgjuara me këtë edhe materialet për rastin monstra, që është shumë e përfolur. Pikrish është kështu, por kjo nuk do të thotë se gjërat të zëmë monstra, nëse nuk është zbardhur, nëse nuk është aktivizuar në një bombë politike, do të lihet në harres. Kjo për arsye se tashmë dihet se edhe në rastin gjykimi kur u zhvilluar, ka pasur vëzhgues ndërkombëtar, ka qenë OSB-ja, dilemat në një farë mënyre, edhe pse nuk e zbardhi këtë pjesë të përgjimeve lideri i opozitës, edhe ai ka hequr duke deklaruar se ai dyshon se fajtorët janë në burg, por se dikush tjetër e ka bërë këtë, dhe uroj që prokurori i ri, i posaçëm i shtetit, do e mos që të merret edhe me këtë çështje. Prokurori i ri, i posaçëm, sistemi i ri, do të guxoja të them, që do të vendoset sistemi i drejtësisë, do të duhet që ndaj të gjithë qytetarëve, pse jo, edhe ndaj atyre që kanë bërë keq, t'i quaj keqbërës, do të ketë kut të njëjtë, nuk do të sillet, nuk do të trajtoj sistemi gjyqësor njërën palë, si që kemi pasur rastin ne edhe të shohim njërën palë, ndaj njërës palë të silet si nën, e ndaj palës tjetër si njërkë, por se për të gjithë do të ketë sankcionime konform regulave, dispozitave të parashikuara me ligjë dhe të vinë në shprehje ajo që e mërtohet si shteti së drejtës, ajo që thuhet zakonisht politikanët e thonë se përpara ligjit të jenë të gjithë të barabartë. Besoj se me këtë pajtohen edhe të gjithë ata që po na ndjekin në këto momente, sepse përvoja e deritanishme, le të themi, e gjithë Maqedonisë së Pavarur ka treguar se sistemi gjyqësor në Maqedoni nuk ka qenë i njëjtë karshi qytetarve, por ka pasur anime të stilit ndaj njërit si njërk, ndaj tjetrit si nën. Si mendoni, ku janë çështjet që kanë të bëjnë me shqiptarët në këtë marrëveshje? Në fakt, do të duhet pritur gjatë ditës më rastisit të lexoj reagime të ndryshme, kryesisht negative, si në për rrjetet sociale, por duhet pritur sepse për hir të së vërtetës, që nga firmosja e marrëveshjes dyqershore të katër partitë politike, përfshirë këtu dhe dy partitë politike shqiptare, kanë përfaqësuesit e vetë, kanë grupet e tyre të punës që kanë marrë pjesë në zbërthimin e marrëveshjes dyqershorit dhe marrëveshja e mbrëmshme është e ka të bëjë kryesisht me çështjen e organizimit të zgjedhjeve të parakoshme, të cilat siç është parashikuar do të zhvillohen më 24 prill të vitit të ardhshëm dhe së këndemi edhe çështjet që kanë të bëjnë me shqiptarët, duke filluar nga përdorimi i gjuhës, apo pjesa që ka të bëjë me financat, me buxhetin, ka sigurime nga pala shqiptare që është e përfaqësuar në këto grupe të punës, se të gjitha këto janë renditur në ato që emërtohen me garanci edhe të faktorit të jashtëm si detyrat e shtëpisë, sepse gjykoj se është mirë që kjo marrëveshje njëherë e përgjithmonë
t'i heq disa çështje nga rendi i ditës, aq më tepër kur sa vjet pas marrëveshjes së Ohrit, edhe sot e kësaj dite ankohemi se ajo nuk është zbatuar sa duhet dhe le ta marrim çështjen e përdorimit të zyrtar të gjuhës shqipe për të kapur sa më afër teleshikuesit tan, rikujtoj se është për të përshëndetur një rrugë që në dalje të Tetovës është bërë një aks i ri në drejtim të komunës së Brvenicës, janë vendosur shenja të reja të trafikut, por si duket mbase kanë harruar se në këtë anë pjesa dërmuese e popullatës janë shqiptare dhe përdorimi zyrtar i gjuhës shqipe duhet të jetë edhe në shenjat e trafikut. Uroj që këso thera në shikim të parë që sado që janë të voglet të vërehen edhe të ikalohen sa më parë, sepse në këtë mënyrë fitojnë, duhet them, të gjithë dhe prandaj jam mëse i bindur se tashmë do të ndërgjegjësohen edhe politikanët maqedonas në radhë të parë, sepse t'i japësh të drejtat që i takojnë dikujt, nuk është se ja marrësh vetes e ja falësh tjetrit. Seladin, të falenderoj që ishit i pranishëm në studion ton. Faleminderit dhe ju. Ishte Seladin Xhezairi.